Përshëndetje, Isabel. Përshëndetje. Si e? Mirë. Si e ke mjegrën? Të pravë sot. E ke më mirë sot? Si. Oh. Ok, e ke më mirë sot. Sofia, do shkosh të ulesh dhe ti ke motra? Përshëndetje, Sofia. Kështë më gërëjme i ka një, Sofia? E bërë të vjesë unë jam ka. Bravo. Sheshi, po ti si ke emrin ti, Sofia? Yes? Unë nuk lova ditë era muje, po e nuk lova unë. Bravo, Isabel! A do bëjmë një loj bashkë tani të dyja ne? Okay. Ne do bëjmë një loj që ti do i përgjigjesh pyetjeve që do të bëj unë. Po do t'i përgjigjesh ashtu si që ti e mendon. Okay? Pa. Okay. Atëherë fillojmë. Sofia, ti do e dëgjosh motrën? Jo? Okej, okay, ti meru me këto një gjithë se të këtë. Këtë këtë këtë. Okej, që këtë në dorë që farë është? Një shpapë. Okej. Okay. Oh, po pëse ashtu i hedhim gjërat? Do të mendojmë. Po si do të bëjmë? Okej, okay, do të mendojmë, do të lecim të këtë libri dhe do të mendojmë. A të pëlqenë libra të Isabel? Po. Të pëlqenë të lecësh apo të të lecëzoj ma? Po, ku kur deri jashtë ti me mamin, deri libra? Po, dhe u dhe njerë deri me telefonat ti. Deri ti? Po. Po si me ndonë, dhe duhet a bërë të një të të? Po. Po? Po. Po me ndonë që është ka ti? Një amaricu. Sa e rriturje ti me? 4. Ka shumë? Po. Shive, 1, 2, 3, 4. Wow, sa shumë që shenë ke. Okay. Isabel, filloj me pytjet. Qëfar të pëlqen më shumë ty? Akulloria apo çokolata? Akulloria me çokolata. A, të pëlqen të dyja? Ice. Të të pëlqen ice? Yes. Okay. Okay. Po shiftot. Është shiftot, po. Po mirë, po qepa me mjallë që të bëj unë, të pëlqen? Pa. E pi me qep? Pa. Po përse e pi në atë? Na bën mirë për shëndetin? Po na bën që po që da i ki kola. Da i ki kola, bravo Isabel, bravo. Na për shëndetin na. Na për shëndetin na. Na për shëndetin na. Na shëroj, po e vërdet. Kulat e tua të preferuara, Isabel? Edhe Barney. Po si kur ke filluar shikon edhe Wingsat. Po, shikon edhe Wingsat dhe Maxi. Edhe Maxi. Po Maxi kush është? E Shokurajnë. Shokurajnë, se qa bunë kjo Maxi? E dhe sa muzika të bunë. Dërko Sofia këtu. Qa bunë të Sofia? Po në gjitë në gjitë se. Ok, Sofia, ok. Ader, Isabel, të pëlqen të jetosh ty, të pëlqen të jetosh në Shqipëri, në Austri apo në Angli? Më dhe jetoj në Austri. Në Austri? Pa. Ke qef që të jetosh atje, apo ke qef shkosh vetëm me pushime? Me pushime. Unë po them ku do të jetosh? Më dhe jetoj në Angli. A, në Angli. Ok, jetojmë që? Në Angli, në Austri dhe në Shqipëri. Jo, jo. Ha? Shkom ke Tirana, i marim gjitho gjore i qoj ke bagazhi. Po? Dhe mësaj, shkom ke Anglia, shkom ke shpia, rrgullon gjitë gjore. Po se i marim prap? Apo ja? Ja. Oke, dërim atje dhe më dhe. E diti që gjuhe flitet në Angli? Hello! Anglisht? Po. Bra. Di anglisht ti? Po. Wow, sa mirë. Po kushta ka mësuar anglisht? Babi dhe mami. Wow, bravo! Po te kopshi bëni anglisht jo? Jo, flasim shqip në anglisht. Oke. Në këtu në kopësh. Në kopësh, oke, s'ka problem. Po mirë, dëgjo. Po në kopësh, shkon ti me dëshirë? Po, po njerë,
vri ku vitret motra nuk shkoj. Kur vritet motra nuk shkon. Po kjo motra jote qa për në shusri pas ka për të këmbë të shu? Kësë kërë vit ka për tatuaza. Ka për tatuaza. Më shkrive. Dhe gjo, po... Qërë do të pysja tjetër unë të... A ke qefti që mami dhe babi të të bëjnë një vlaty dhe Sofias? Po, unë vlaty a ve e miroj. O, oh, tani, po kjo e miroj më duke të se e ka di kushte e miroj. Rosalba Veina. E pra, do të bëjnë dhe një unë. Do të bëjnë dhe një ti? Po. Të pëlqen shumë? Po, do të ve e miroj. Oke, okay. Mirë, dakord, po mirë. Nëse do bësh dhomën tënde, si ke qef që ta bësh? Si ta ke qef ta rrugullosh? Do ta bëj kështu. Kështu me rainbow, ngjyrat e ylberit? Po. Do ta bëj me një unicorn që u bëri. Do dhe një unicorn. Po. Okej. Okay. Po mo. Ca rave, ca Peppa Pig. Me unicornin edhe Peppa Pigun? Po. Dhe ca Pinkie Pie. Wow, po ne harruam Pinkie Pie-et. Po, shumë mirë. Po ku t'i ngjan ti më shumë? Mamit, babit dhe motros. Ah, babit dhe motros apo edhe mamit? Po, dhe mamit. Të treve? Po. Mirë. Të pëlqen të jetosh më shumë me mamin, babin dhe motrën apo edhe me nënën me gjyshin? Me nënën, me gjyshin, me të gjithë. Me të gjithë ti marrim gjithë, jetojmë në një shtëpi? Jo, jo. Po si? Do të nuk jemi, nuk do t'i marrim. Do të njefim, do t'i marrim. Do të njofim, okej. Okay. Po, mami, shumë e bukur. Dhe gjo, po njerëzve që nuk i njohim, duhet i flasim ne apo jo? Jo. Duhet i flasim me mami. Vetëm me mamin. Po. Nëse mami dhe babi të je pleja. Mami! Po, kjo Sofia këtu, s'po në e varë fare. Po meret me librin e vetë, me ngjitset. Sofia, s'po në e varë fare me mami? Ha? Ok, d'akord. Dhe ta barosh më të poshë dhe përse do bëjmë prapë. Po, i lexova unë këto pytjet që kisha bërë. Unë doja të thoja që kur mami i bërtet, a ka të drejta për jo? Po. Po pse bërtasin mamat? Se ka që bëjmë kalamajt dhe gabimet. Po pse i bëni ju kalamajt gabimet? Ga që nuk i digjo mamit fare. Po, a do t'i dëgjoni nga sot e tutje? Po? Po. A diti që unë ty të dua shumë? Në. Po? Po. A diti që unë e dua dhe Sofian shumë? Po, e dua. E që mi sa pëlqeu përgjigje shumë sincerisht? Po. Në videot tonë, bëri like dhe subscribe. Dhe ju pëlqeni bluza jo me Lola. Okej. Okay.